Cilë është opinioni juaj tash për flitë të PDK-ja morë vendin t'i kaloj gjitha marveshët cilat t'i ka refuzu? Marveshët ndërkomtare, nuk i ka votu. Okay. Tash po, gjasat nuk dihet, por t'u marë parasysh të kjoj ndryshimi sindrimit, po flitët që janë gjasat kërministri thasë që në Gjermanisën e kësë interpretova kërëj fale, thasë që do të angazhohëm vetë për me kaju kodin civil, më angazhu vetë me vota. Mm-hmm. Andaj do ashtë ta me shtu si pytje, a ka folë me juve ma nëherë kryministri kurti për me juve dhe me grupë një ujë që kënë qenë kundër kodit civil? A ka të në të mi ju bindë? Jo, jo, nuk ka pas takime, për mene dhe pak maherë, se ma bonet njëtën pyt, ja kemi pas jo, takim në grupë. Për, për grupë edhe për toj, bona për shpëndarit ku vendë. Po ideja është e kodit civil. A ka... E njëjtë, dhe nuk ka pas diskutim, dhe në fare, dhe më. A mund të mja thimë menin Visar Korenice dhe Salvin Kurti? Ty e ditë që keni bashkë dhumë jo, politikisht. Unë kom propozu zgjidhje konkrete në takim me kryeministrin, kur do më po flasim për vitin 2022, ka qenë edhe diskutim në kuvend. Kur që ka mundësi për me studje, ka zgjidhje. Ka zgjidhje. Po mund të ta thuaj çshtu blank ose ç'është Salvin Kurti menin? Jo, nuk është puna e thimjes menjes. Po e di se është parim, e di pse kundërshtoni, është me të drejtë, se cilëri ka të drejtë mendimin e vet. Punë më shumë bindjesh. Bindjesh. Dhe që është normale me mas me pas një bindje të njëjtë, unë edhe ti. Apo, po, bindjet kanë njerë mujnë me ndryshu dhe për hatër, për shkak bashkëpunëtorit, njët njëri të ofërt. Ja, njëm njerëz, jemi njerëz. Andaj egzistojnë të ndërmjetësimet edhe hatërët. Gjithmonë i gatshëm me diskutu për çdo çështje, jo vetëm për këto. Unë edhe me media kam qenë shumë i hapur dhe shumë transparent me diskutu. Definitivisht sa. Pa të dhënë përgjigje për pyetjet e ndryshme. Sigurisht që edhe më shumë kemi qenë të hapur dhe të gatshëm edhe jemi me diskutu me kryeministrin në çdo moment për çdo çështje që mundet me qenë temë e përbashkët për me testutje për çështje që mund të ndajnë që janë normale, jo vetëm këtu, po në çdo subjekt politik ka deputet që janë pjesë të qëtë do subjekt që kanë bindë ndryshme për qështë të caktume edhe nuk mund të shkojnë tutje. Kemi pas rasin më herë të gjykatës speciale që nuk kanë votu të gjithë deputet kur ka qenë kërkesa për më votu. Në është qështje që po mund diskutohet, por një jetën kohë duhet vim në një pozicion kur pajtohemi me hes për para edhe kur kemi qëndrimet ndryshme. Të ndryshme. Ajo, po për njësë në deklaratës vetë, të di si zoti Kurti është pak japën, tret, në drejk, visarë, dhe të visarë, na dorë, se qështu është puna, nuk është puna së përbinjës, është puna për shkak kushtit që kena, është qëndrim për levizjen, ok, diçka ka këtu nëse ka, diçka ka, gjithë finë sistem, edhe jo argëm të tonë, a mundet me javëti bindjen Albini? Kjo di që kini lidera dhe do një kretju levizjave në gosin. Unë nuk mendoj që qëllimi i dikujt duhet me qenë që pa tjetër me gjithë masë me thy dikujt bindjen, me ja këthy bindjen, falë. Unë mendoj që diskutimet të shëndosha në argumentimet të ndryshme për çështjet e caktuara do të jenë gjithmonë pjesë e debateve të mbrëmshme. Dhe kjo e mundëson esjen për para. Nuk ka kurfar problemi që